Mbrojtët i kombëtares Andi Lila kërkon ndijes publike për video në kutale me besimet fetare, sidomos me priftërin. Në përmjet një statusi të shkruar në gjuhën anglezit në rritën social Facebook, mbrojtë i kombëtares duke i qartazi i penduar për të gjithë rëmuj që a i kryojnë opinionin futbolistik shqiptar. I kërkoj falje të gjithë atyre që u prekër nga video, sidomos priftit të janinës. Të gjithë komendet e mija në video ishin të pa vend dhe ekstremisht të ndjeshme. Sili e në atë video ishte ekstremiste, jo etike e pa dhe mungon të respektin klubit tim që nga dita e parë më kanë mirëpritur në Greqi, ndaj këtij vendi dhe njerëzve kam vetëm respekt. Gruaja dhe djali im e konsiderojnë Greqinë si shtëpinë e tyre dhe jam i prekur që kam ofenduar njerëz. Shpresoj që e gjithë kjo rrëmuj që krijova të hidhet sa më shpejt pas krave. Me zipres të kthehem në Greqi gjatë pushimit të ndeshjeve të kombëtarës, shkruan në Facebook futbollisti Kavajas. Në videon e xhiruar në hotelin e grumbullimit të kombëtarës nga Imami Ahmed Kalaja, i cili si është shpërndarur edhe në rrjetet sociale, Andi Lila ironizon dhe përiftrin që kryen rituale fetare për para ndesheve të klubit të ti, ndjes publike dhe siarim mbi video në bërje dhe imami njohur Ahmed Kalaja.